sognare con molta decisione. Quando inizia l'azione sono pronti a difendere, attaccare. Tutti in area di rigore per segnare insieme un altro gol. Due amici, due campioni, un mondo di emozioni, con classe, grinta e volontà. All the Avenger forever. Due grandi calciatori nel gruppo dei migliori e ognuno sa che vincerà. All the Avenger forever. Only Avenger play together. Only Avenger last forever. Only Avenger play together. Only Avenger forever. Tashmë mungojnë disa minuta në përfundim të takimit nëpërmjet Mute-Teamit dhe Flynet. Nëse rezultati do të përfundojë kështu, atëherë do të shkohet në kohën shtesë. Më ka mbetur një mundësi e fundit. Po e provoj nga jashtë zone. Duhet të rrezikoj. Tani! Dhe është gol! Mute-Teami e ndryshoi rezultatin dhe fiton finalen. Instikti ma thoshte, duhet të të kisha ndaluar gjatë intervalit. Në fillim ishte ndërhyrja e keqe e Kalaganit, dhe më pas ishte sforco për gjuajtjen fluturimti. Më vjen shumë keq djema, e di që për juve është një goditje e fortë. Por me që unë jam mjeku, nuk mund të autorizoj prezencën e Oliver Hartonit në finalen e nesërme. Ka që keqe ka shpatullën, doktor? Po, duhet të qëndroj pa lëvizur për pak kohë. E po, me sa duke çuna, duhet t'ja dalin vetëm, pa Po, Oli. duhet t'i përveshi mëngët. Si gjithmonë. Si ndihesh, Oli? Unë do të luaj, doktor, nuk mund të mungoj. Finalja është shumë e rëndësishme për mua. Po bën shaka? Nuk je absolutisht në gjendje për të dalë në fushë. Kupton ti se në zgjendje je, rrezikon të dëmtosh shpatullën, është çmenduri. Nuk ka rëndësi, të paktën do tentoj. Më kanë thënë që nesër do të kthehet në fushë Lenders. Nuk mund të mos jem në finale me tohën. Të fitojmë kampionatin për të tretën herë është të ndrajon më e madhe. Por kur bëhet fjalë për topin, Oli nuk arsyeton, e them mirë këtë? Është kthyer Benxhi. Hey, si e Benxhi? Nuk e dinim që ishe këtu. Si jeni djema? Shoh që jeni të gjithë mirë. E kur u ktheve nga Gjermania, ha? Para 3 ditësh, në të vërtet kisha ndërmend të vija pasi të kisha fituar një vend në skuadrën e parë. Por të rinjtë e Greenwaldit në skuadrën ku luaj unë kanë ardhur në Japoni për të bërë një ndeshje miqësore. Patjetër që nuk duhet të jetë e lehtë. Besoj se ka hasur shumë vështirësi që të bëhesh numri 1 në Gjermani, apo jo? Po, kështu është. Atje luhet gjithmonë me nivele të larta. Imagjinoni, në fillim ishte më të vërtetë e vështirë, një poshtërim mbas tjetrit. Mendo Bruce, tani mos u ofendo e të marr si shembull. Po ti që nuk e shënuar as edhe një herë në kaq vite shkollë, nuk do të mbanin as në stol në skuadrën time. Çfarë? Si the? Megjithatë, unë ju bëj komplimentet e mia që ju erdhët në finale. Faleminderit, Benxhi. Po ju them një gjë të fundit. I kuptova mirë diskutimet tuaja, vërtet mendoni që ju nuk mund të fitoni vetëm sepse nuk do të luaj Oli ynë? Për fat të keq Benxhi, un kam një shpatull. Po, e di, e mora vesh për shpatullën tënde. Madje e dëgjova edhe çfarë të tha doktori. Kështu që edhe un jam me të njëjtën ide që të tha ai, nuk duhet të luash. Po duke të njohur, e kuptoj dhe unë shumë mirë se asnjë në botë nuk mund të ndalonte. Kështu që kam vendosur të të çoj tani tek skuadra ime. Çfarë? Doja të thoja te doktori i skuadrës time. Doktor Stein do të kujdeset për ty, Oli. Është një mendim i mirë.
Meqense është këtu, është një mundësi që nuk duhet çuar dëm. Në Gjermani, Dr. Steiner është një autoritet autentik në shtrirjen e mjekësisë sportive. Shko dhe përfito, djalosh. E po mirë. Të falenderoj shumë për këtë mundësi, Benji. Harova. Çfarë ka? Quajtja me të cilën ti shënove në fund të takimit, Oli. Dua goditje fluturimthi nëse s'gaboj. Ishte një numër fantastik. Faleminderit, kur e thua ti është tamam një kompliment. Është gjëja e fundit që më mësoi Roberto para se të shkonte në Brazil. Ke përmirësuar edhe cilësi të tjera, jo vetëm fuqinë. Unë jam i sigurt që në vendin tënd nuk ka as edhe një njeri që të krahasohet me ty. Tani mos e egzagjero. Edhe pse në disa momente ti ishe i plagosur, zotësia jote dhe mënyra e pozicionimit ishin shumë vendimtare në ndeshjen e sotme. Jo, më dëgjomi, ka ardhur koha për ty që të luash jashtë shtetit. Çfarë? Asnjë nuk është i barabartë këtu në Japoni. Po kur ti ta gjesh veten duke luajtur me disa skuadra të huaja, atëherë ti do të shikosh që ke shumë rival. Dhe kjo është një gjë shumë stimuluese. Po atëherë që nga gjithë ky dallim, do me thonë që sistemet tona të stërvitjes janë shumë të forta, jo vetëm nga pikpamja fizike, por edhe nga ajo teknike. E di, më kujtohet shumë mirë, por megjithatë ka një dallim shumë të madh. Dëgjoj pak këtu, ta them nga eksperjenca. Para se të shkoja në Gjermani, edhe unë mendoja si ty. E dija që futbolli atje ishte një sport shumë i ndjekur, por nuk kisha as edhe një dyshim mbi ekzekutimet e mia sportive. Isha i bindur për këtë. E di, kur unë spres në fushë, jap gjithmonë maksimumin. Kështu shkova atje i vendosur me shpresa të mëdha, duke konsideruar që isha portieri më i mirë i Japonisë, por fatkeqësisht, as ditës së parë të stërvitjes, krenaria ime u shpartallua. Kjo është e gjitha ajo që di të bësh? Gjihu, djalosh krenaris. Po vazhdove me këto ritme as në stol nuk do rish dot amator. Bëj gati valixhet dhe ktheu në shtëpi. Më beso, të lëvërdis. Çfarë do ndodhi kështu, të ratifikët? Mendoj se kaq fuqi kishte, tani mori fund. Ikim djema. E vetmja gjë që më lejon të të ecja përpara ishte entuziazmi im dhe pasioni im për futboll. Prisni pak. Ndaloni. Nuk kam mbaruar. Nuk kam mbaruar akoma. Eja, ktheuni këtu. Unë nuk kam ardhur që nga Japonia për asgjë. E morët vesh. A pra çfarë keni? Jeni shumë të lodhur për të bërë ndonjë gjuajtje tani. Po, çfarë dohet të thoje? Po ju prisja. Doni gjithmonë të luani apo doni të stërviteni vërtet? Ej, nuk të mjaftoi akoma? Atëre prite këtë. As pak keq, djalosh. E shikoj që je ambientuar me rrahjet tona. Eja, talent, vazhdo të gjuash tani. Çfarë po thua? Po të paralajmëroj, mos u bëj arrogant me ne, u kuptuam. Ha, pra gjuaje, kur ajo? Ju a thash, nuk kam ardhur këtu nga Japonia për asgjë. Duhet të mësoni me këtë ide. Mirë, e rregulloj unë. Tani ke për ta parë. Hej, arriti ta bllokoj gjuajtjen e Schneiderit. Ta prita. Që atëherë, nuk arrita më prekja asnjë nga predat e tij. Asnjë. Ishin të gjitha të pakapshme. Qëllimi im i parë në Gjermani ishte të prisja një top të dhunshëm të Schneiderit. Njerëzit e quajnë Kaiseri i ri. Të godet gjithmonë nga forca e gjuajtjes. Është shumë e shpejtë se gjuajtja e Lendersit. Ndoshta më precize se e jotja. Me pak fjalë, është vërtet një forcë e natyrës.
Në të tre këto vite që kanë ardhur, unë jam përballuar me lojtarë shumë të fortë. Domethënë, e të gjithë lojtarët më të fortë të moshës tonë, të gjithë në nivelin e Schneiderit. Premtimi i kombëtarës së të rinjve francez, artisti i fushës së lojës, regjizori Pierre Leblanc. Golashënuesi i ri uruguajan, gepardi i zi i Amerikës Jugore, Ramon Victorino. Fenomeni i madh që vjen nga Argentina, vendi që nxjerr shumë talente, Juan Diaz. Më pas, për të përfunduar këtë radhë të shkurtër, është ai që sipas agjentëve do të bëhet portieri numër 1 i Europës, italiani Gino Buffetti. E gjitha kjo është që ti të kuptosh që aktualisht ka shumë lojtarë shumë më të mirë se ty në skuadrat e futbollit në të gjithë botën. Është e pamundur. Këtu po flasim për talente dhe zbulime botrore. Pikërisht, dhe sipas meje Oli, duhet të bësh pjesë edhe ti sa më shpejt, më kuptove? Të luash jashtë shtetit. Kush e di nëse Oli ndihet më mirë? Ndoshta doktori kishte të drejtë, nuk duhet të luante. Çfarë fatkeqësie? Nuk mund të humbim pikërisht tani. Jo, është një ndeshje shumë delikate. Si do ta mundim tohon pa kampionin ton? Po, edhe nga ajo që thuhet vërdall, është më se e sigurt që do të hynte Lendersi. Sa do i mirë të jetë ky doktori gjerman që thua ti, nuk mendoj se mund t'i shëroj shpatullën e Olit brenda një dite. Është e tmerrshme të heqësh dorë nga titulli tani që e kemi në pëllëm të dorës. Ju mund të thoni ç'të doni djema, por unë jam i mendimit se Oli nuk duhet të luajë këtë radhë. Jam shumë dakord. Pushoni. Ë? Ne do të fitojmë gjithsesi. Mund ta mundim tohon. Po, duhet ta bëjmë. Nëse Oli Harto nuk do të jetë në gjendje të luajë, atëherë s'ka gjë. Do të thotë që do të fitojmë edhe për të. Për ndryshe gjithçka që ai ka bërë për të mirën e skuadrës do të jetë e kot. Duhet të fitojmë titullin e tretë dhe ne do ta fitojmë. Po, jam shumë dakord me ty Bruce. Jam fjalë të mençura. Por mua Bruce ka të drejtë. Mund ta mundim ton edhe vetëm. Do ta shikoni, do t'ja dalim. Jam shumë dëgjoj ta thoni. Çfarë po presim atëherë? Shkojmë të flasim më njëherë me trajnerin. Po! Megjithatë të lutem me gjithë zemër. Unë të lutem me gjithë zemër. Bëj që shpatulla e Oli Hartonit të shërohet sa më shpejt. Unë të lutem, a më dëgjon? E pa besueshme, Bruce. Ti më habit. Bazi fjalimit që bëre, lutesh që Oli të luajë përsëri? Sigurisht është normale. E po mirë, le të lutemi atëherë. Të lutemi me gjithë zemër. Dëgjoj Oli. Po, Siç të premtova, do t'i kërkoj me gjithë qejf doktor Stein që ti hedh një sy shpatullës tënde. Por ti në këmbim duhet të impenjohesh të ndjekësh të gjitha terapitë që do të doj të përshkruaj. Kuptove? po si të duash Benji. Mirë pra, sa për të tjera do të më pëlqente vërtet shumë të vija jashtë shtetit të luaja në një skuadër të madhe. Këtë e kuptova. Yr, Jam Benji Price, doktor. po, trajneri më njoftoi. Para së gjithash duhet sqaroj një gjë të rëndësishme. Mund të uleni ju lutem. Nëse djali do ta sforsoj shpatullën dhe nuk do ta kuroj në rregull, do të duhet shumë kohë që të shërohet. Urdhroni, doktor. Këtu janë radiografitë, analizat dhe një letër nga ana e trajnerit tim. Dëgjoj mirë këtë Oli, duke mos i vënë rëndësi një aksidenti serioz është një gabim shumë i madh për një atlet. Unë do të jem numri 1 i kombëtares japoneze. E do të bëhem portieri më i mirë në botë. Dhe Oli duhet të jetë pranë meje si golashënues. Jemi të destinuar për të luajtur të dy. Oli, e njemi prej shumë vitesh. Ti dhe unë jemi të destinuar të bëhemi së bashku numri 1. Do t'ja dalë. Ç'kemi Benji? Hey, ç'kemi pati? Atëre ç'më thua për Olin? Është në studion e doktor Stein, po e viziton ai. Di ndonjë të re për shpatullën e tij? Akoma jo. Di vetëm që sot ai e ka sforcuar shumë. E dija unë. Ne e prisim këtë gjë. Ai nuk arrin të jetë i kthjellët kur bëhet fjalë për top. Është akoma më i fortë nga sa e mendoja unë. Po tani ai është bërë një kampion i vërtet.
Nëse duhet ju besoj atyre që thuen edhe ti je më i fortë se më parë, eksperienca në Gjermani të ka përmirësuar. Në fakt, edhe unë isha i bindur për të njëjtën gjë, por pastaj pash Olin në aksion. Jam pak mbrapa, dua të bëhem edhe unë akoma më i fortë. Do të telefonoj kur ti kem të gjitha rezultatet. Mirë, faleminderit doktor. Ha, pati, çfarë surprize. Kur ti ike me shpejtësi, harove të merja uniformën ta dërgon trajneri yt. Je shumë e sjellshme, Pati. Ikim, po ju çoj të bëni një shëtitje, ndërsa presim që doktor Stein të ketë rezultatet. Lajmi është që kemi gjetur një fushë në të cilën mund të stërvitemi pa orar. Me të vërtet seriozisht e ke? Më fal, po përse stërvitesh natën kur shokët e tu nuk janë? Jo, stërvitja bëhet gjatë paravites. Vetëm se mund të ndodhë që shumë lojtarë të skuadrave të huaja, veçanërisht ato me nivele shumë të larta, mund të stërviten jashtë orarit sipas dëshirës. Jepi, ma kalu mua. Kaloj të punë të djathtë. Mos më thuaj që ajo aty është skuadra e të rinjve të Greenwaldit. Po, është skuadra ime. Po të ishte këtu do të prezantoja Schneiderin. Çfarë the? Ai luan me ty? Po, patjetër, ne jemi bërë miq tani. Asnjë nuk gjuan me aq fuqi siç gjuan ai. Në të gjithë Gjermaninë. Ishte ai i pari që më mësoi sa e vështirë është të bësh rrugë jashtë shtetit. Eksperienca e tij ishte shumë e çmuar për mua. Duhet ta pranoj që kam mësuar shumë nga këshillat e tij. Në këtë moment është duke marrë pjesë në kampionatin e të rinjve. Për këtë nuk mundi të vinte në turne me ne. Është një talent i vërtet. Sido që të jetë, nëse një ditë do të vendosësh të luash jashtë shtetit, herët avon do ta hasësh si kundërshtar. Do ta shohësh këtë gjë. Ej, përshëndetje, Benji! Përshëndetje! Kush është afër teje? Mysafiri yt? Po, ai është një nga talentet më të mëdhenj të futbollit japonez. Emri i tij është Oliver Harton. Benji, jo, të lutem. Po, kuraj, heja pra. Duke qenë se i flas gjithmonë për ty, është sigur të të njihnin. Tashmë ti je i famshëm. Po mirë atëherë. Oli, është kënaqësi. Nuk mund të vi të bëj një dy gjuajtje me ne. Ditë më parë ka plagosur pak shpatullën. Sa keqe, do kisha pasur shumë qef që të stërvitesha me talentin japonez. Do të kishte qenë vërtet një zbavitje. Edhe mua do të më pëlqente të stërvitesha me ju. Ej, mos thuaj marrëzira. Mos haro që nesër ke ndeshjen finale me Toon. Dhe më parti duhet të kurosh shpatullën. Kush e harron këtë, Benji? Tani, nëse s'ju vjen keq, po shkoj të bashkohem me shokët e skuadrës. Kësaj radhe duhet të jesh spektator. Forca, proponi. Lëvizni pra. Mendoj se janë duke nënvlerësuar Olin, ashtu siç bën me mua kur shkova në Gjermani. Por një ditë, ata do të ndryshojnë mendimet edhe për të. Jam i bindur. Shiko që aksion. Ja se që din të bëjnë skuadrat e të rinjve në Gjermani. As pak keq ajo finte. Çfarë kontrolli e kërkoi topin dhe e përvetsoi direkt. Këta din vërtet të luajnë. Kush e di sa stërvitje duhet të bëjnë për të forcuar këmbën. Shiko çfarë shkëputje. Është gjithmonë kështu. Edhe kur nuk je i detyruar të stërvitesh, futbolli është e vetmja gjë që mendon apo jo, Oli? Më fal Pati, çfarë the? Jo asgjë, unë në vërtet asgjë. Sepse nuk e kisha mendjen, ha? Mos u bëj merak. Në rregull. Forca, proponi. Lëvizni. Çfarë fuqie. Shiko arriti të tribloj. Më në fund vetëm. Po të kishte edhe pak romanticitet. Të lumt. Vazhdo ashtu. Ai ashtu është e ç'mund të bëj unë në fund të fundit edhe kjo ka bukurinë e saj. Proponi. Lëvizni pra. Jam i lumtur për Benjin, po përballet sy më sy me këta lojtar. Ka të drejtë ai. Duhet jetë e mrekullueshme të stërvitesh me skuadrat e huaja. Mund të mësosh kaq shumë gjëra. Sapo erdhën analizat që ishin duke pritur Benji. Ej, Oli! Më në fundi morëm rezultatet! Për fat keq me shpatullën në këtë gjendje, nuk mundesh në asnjë mënyrë të luash futboll. Ti e dije,
Por në qovë se këm ngull kaq shumë për të luajtur nesër në finale, do të gjej ndonjë mënyrë për ta sistemuar. Po, doktor, në atë finale më duhet të luaj pa tjetër. Do ju jem për jetë mirënjohës për këtë. Por tregohu i kujdesshëm. Çfarë lajmi, jam vërtet shumë e lumtur, Oli. Me një kusht që do të luash vetëm 45 minuta. Ha? Po më thoni që mund të luaj vetëm një pjesë? Nesër do të luaj. Arritëm në finale. Do të jem më i mirë se Oliver Harton. Do të asgjësoj me gjuajtjen time. Bëj t'i kaloj dëshira për të luajtur futboll. Po, duhet ta poshtëroj. Nesër do t'jetë në fushë edhe Lenders. Nuk është e mjaftueshme që unë të luaj vetëm 45 minuta. Duhet të ndihmoj skuadrën pa tjetër në të gjithë ndeshjen. Përndryshe ne nuk do të arrijmë dot ta mundim tohën. Situata është delikate. Nëse luan më shumë se një pjesë, shpatulla do të dëmtohet pothuajse tërësisht dhe nuk do të bëhet më si më parë. Mos i sforco gjërat. Jepi kurajo. Ollie e Benji forever per sognare. Con molta decisione, quando inizia l'azione, sono pronti a difendere e attaccare.